çdo të hënë. Ora 21 në RTK. Quiz show më i famshëm në të gjithë botën. Formati televiziv i dijeve dhe argëtimit. Vjen në një skenografi krejtësisht të re, madhështore dhe me teknologjinë më të fundit. Dizajni më i ri në Europë pas versionit britanik në RTK. Të zhvillojmë së bashku këtë ndryshim madhështor me Agrolakaj. Kush do të bëhet milioner prezentohet nga Golden Eagle.